Miq, mirëseerdhët në pyetjet e ditës. Të ftuar kemi profesor doktor Afrim Shaboni, oftalmolog. Doktor, mirëseerdhët në pyetjet e ditës. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Doktor, cilat janë sëmundjet më të shpeshta të syve? Realisht, na, kur të themi sëmundjet më të shpeshta të syve, mund të themi të ose të ndojmë, të themi është sëmundjet më të shpeshta të fëmijit, sëmundjet moshat e mesme, ose të sëmundjet më të shpeshta të syve të moshuarit. Cile ka atë pjesën, çdo sëmundje ka atë pjesën e veçantë, për arsye se problemet na shkaktohen pavarësisht çdo mosh. Edhe na gjithmonë thonë na, hajde tash vendosëm kur me artë të mjeku i syve, pavarësisht sëmundjes që është. Nëse thejna, së thojmë, realisht për sëmundjet e fëmijëve dhe më të shpeshta, zakonisht na i quajnë ato anomali refraktive, ose ato problemet që janë me dioptri, ose sëmundjet e lindura të fëmijëve. Demit ato pjesa e mesme, realisht e moshave, dhe më thonë e të më shpesa që janë, po ashtu janë dioptrit, ose bartja e syzave, ose mos bartja e syzave, që në shaktojnë probleme pastaj në vetë jetën e përditshme të atyre personave, e kur flasëm për moshat e shtyme, sëmundjet më të shpeshta janë katarakta ose perde e syrit, pastaj problemet që shkaktojnë nga diabetit e syri, problemet e tensionit syrit, si edhe pastaj ajo perdja e syrit që na varësisht për moshës, varësisht për trashëgimisë, dhe më thonë, na shaktojnë problemet e para ose ato turbulimat e para që pacienti ankohet dhe shkon te mjeku i syve. Kështu që çdo mosh ka ato specifikat ose ato sëmundjet e veta të veçanta që ne mund të shtjellojmë pak më vonë në pyetjet që do t'i kemi. Kur duhet të bëhet kontroll? Edhe sa shpesh duhet të bëhen kontrollat? Pyetje shumë e vend, për arsye se na unë gjithmonë në çdo intervistë ose çdo vend ku ka mundësi për me tregu pasojë pullatos tonë që na për fat keq ende kemi një edukim shëndetësor që themi që nuk jemi në atë nivelin e duhur në krahasim me shtetet perëndimore, atëherë nuk duhet pritet për sëmundje që të shkohet te mjeku i syve. Do të thonë te mjeku i syve duhet të shkohet atë kur nuk kemi sëmundje të syve ose kur nuk na është paraqitur një problem të syt. Pastajisht kjo është problemi më i madh tek fëmijët, që pastaj prindet kanë shumë probleme ose njihen veten në një gjendje shumë të keqe kur e shohin që fëmijën e kanë sjell me vonesë. Mirë po, nëse thonë kur do të më paraqitet mjeku i syve kur kemi probleme, gjithmonë janë ato problemet që na thonë në momentin e parë që na po e shohim që po kemi turbullim të pamun. Po shohim pika të zeza nëpër sy, nuk po dallojmë ngjyra, po kemi dhimbje të syrit që nuk është në një rast i shpesh që kemi dhimbje të syrit, po problemet të mëdhaja që na shkaktojnë kur nuk shkojmë me kohë mjeku i syve janë tek moshat e reja, tek fëmijët. Për arsye se mos ardhja te mjeku i syve dhe ai fëmijë ka probleme me të pamun, na ndikon në mos zhvillimin e të pamunit. E pastaj problemi është që nuk ka mund të zgjidhet pas një moshe të caktuar. Dhe problemet që janë shumë të shpeshta në sy, nëse na i gjejmë me kohë, si diagnostifikojmë me kohë, e mira aty në vesh që mund t'i parandalojmë. E keqja aty në vesh, nëse ka shku stadet të avansume, nuk ka mundësi t'i kthejmë problemet që janë shkaktuar. Dhe kur ta mendojmë që kena pas mundësi me ndalë, po s'kemi një orë me kohë, na pra të syve thonë, mos pritni me pas simptoma të syve. Dhe. E ja bëni një kontrol të regullë rutinë që është kontrola ndoshta më e lehtë që bëhet kur të shkojmë te mjeku, te një mjek, pavarësisht në vonë një kontroll e zonisht rutinë që na e bojna një matje të pamurit, një matje tensionit syrit, një ekzaminim në mikroskop që është ekzaminim i zakonshëm dhe është i pa dhimbje pa që shkohet me njërë në shpejt. Doktor, i përmente edhe moshat diabeti? Realisht, diabeti. A e të mëton shikimin sytë? Problem shumë i madhë të ne në Kosovë. Në këtë botën, kur dim që është ndër një faktorët kryesor të vërbimit në këtë botën, po të na është e keqa që ende nuk e din që ka shumë njerë që ende nuk e din që diabeti e dëmton syrin. Që që e ka me 20 vite, 30 vite diabet, kur nuk është kontrolluar te mjeku i syve. Kjo është problemi më i madh që ndodh te na. E nëse kanë moshat e reja, kanë diabet, a e dëmton? Patjetër, gjithsesi, bile moshat e reja janë shumë të favorizuar në shaktu problemet më loja në sy, për arsye se është diabeti tipit 1, ku kemi probleme, dhe më thonë, ku shpesh ndodhë që ai person moshës të jasë nuk e din që ka diabet, kështu që shkon një kohë gjatë që diabeti veç shkakton probleme në trup dhe ai person nuk e din hiç. Kështu që na personat që kanë diabet, gjithsesi duhet bëhet një kontroll te mjeku i syve, që na kontroll rutinë, gjithsesi duhet bëhet kontrolla me bebzat zgjeruar,
për fat të mirë tash është zhvilluar edhe teknologji më e lartë, më domethënë sofistikuar që na mund ta shikojmë fundusin e syrë edhe pa zhrumbëzën e syve. Edhe pse na gjithmonë kur vrem ndryshime të diabetit në sy, e zhrumbëzojmë bebzën, bëhen disa ekzaminime ose fotografime të fundusit të syrit apo retinës ku edhe diabeti e dëmton syrin, këtë rast shkakton gjakderdhje në brendësitë të syrit e ato gjakderdhje shkaktojnë disa membrana që çojnë deri në verbimin e syve. Tash edhe më herët, e mira e kësaj pune është se në qoftë se na e zbulojmë problemet diabetike në sy, ke mundësi ti parandalojmë. Parandalimi i tyre mund të bëhet është një fat i mirë që alesht unë punoj se kënë klinikën Gjermanisë syve dhe është bëhet tash 17 vite që punoj, e që 17 vite na kemi mundësi ta parandalojmë problemet e diabetit në sy. Ekzaminimet që i bëjmë, intervenimet që i bëjmë laserike, domthon për parandalimin e gjakderdhjeve, injektimet intravitreale që na japim injeksionet të syrit në mënyrë që të parandalohet kjo problem ose e fundit në stadet e vonshme kemi mundësi dhe ta operojmë. Doktor, çka është tensioni i syrit? Edhe kjo është një disen që thash edhe më herët, domethënë është e njëjtë, themi ashtu, po themi e njëjtë disen se ka shumë njerëz që për herë të parë ndëgjojnë se po pas ka tension syr. Po, shtypje të lartë, tensioni lart i gjallë. Kur i thamun edhe diçka që unë po duhet ta mua tensionin e syrit, atë sa pas ka tension syri, domethënë tensioni i syrit është një problem i veçantë këtë rast për arsye se nuk diagnostifikohet lehtë, por realisht domethënë është që nuk pacienti nuk vjen ka tension syve, nuk jep kur fare simptome, ndonjë çështje e keqe, nuk jep se kur fillon me pas dhimbje në sy, atëherë ç'është vonë. Domethënë kështu që pastaj ç'është me kuptu, një kontroll të rregullt rutinë të mjeku i syve. Përndryshe dhimbjet përreth syrit, dhimbjet e syrit, turbullimet të pamurit, fillon me ngushtu fusha të pamjes tonë ana, dhe do në fillon me shep trubull gjithmonë, atër duhet pa tjetër, në masën, këndo një herë mund ndodhë që e tjetë vonë, është gritë tension një syve. Për arsye se dëmtimet që shkaktohen nga glaukoma në këtë rast, në sëmundja e tensionit syrit që të glaukom, atër dhe me thonjën, është e keqa se qdo dëmtim që shkaktohet në nervin e syrit, këtë rast nga glaukoma, jënë dëmtimet të pak thyshme. Do thonë, nëse kemi mujt të mbrim në atë stat kur nuk kemi dëmtim nervit, kemi shpëtu. Po në qovë se ajo është tensioni ka shaktu dëmtim, ajo pjesë nuk këthej. A mund me qo dhe i mërbim? Pa tjetër, që është e keqa tensioni së syrit, që në vërbim, alisht. Zakonisht mund të fshin një sy, pas taj sy një tjetër dhe nuk kemi mundësi mi ndimu. Që që do të pa tjetër, nuk ka mundësi të rikëthejet, po mund të parandalohet nëse zoj me ko. Pacientët që janë me glaukomë ose me tension të syve, do të jenë gjithmonë në kontroll të mjekut të syve. E mira është ta, si ju thash, që kemi aparaturat shumë të avansume që mund zbulohet dëmtimet ma të vogla, dhe me thonë, ma të imta, dhe me thonë, të nervit të syrit, që ne i bëjmë, që të protokolli i glaukomë, zakonisht janë tri teste që ne i aplikojmë këtë rast, edhe arrim që ta përmbushim komplet atë definicionin e glaukomës për me kuptu që një pacient ka tension glaukomë ose jo. Kështu që nëse ne thonjë dikujt që ke glaukomë, ajo diagnoza tjetër për ta njëtën, na mund ta themi ashtu ta mbajmë në kontrol, po glaukoma në këtë rast nuk mund shërohet. Nuk largohet. Alesh, dhe më vetëm se duhet jetë në kontrol të mjeku të syve që mos të ketë dëmtime të nervit të syve. Doktor, kur duhet të operohet perdja e syve? Kjo tash ka ndryshuar shumë kohë të fundit. Se përmendët që zakonisht krijohet e moshat më të shtyra. Sepse na kemi edhe katrorë kongjenitale se të lindur të fëmijët, realisht, po gjithmonë është zakonshme perdja, ne njohim se perdja syrit ose perdja pleshnisë që themi. Përpara është menduar dhe është thonë që hajt le të pjekët perdja. Është tash shumë gabim të thotë dikujt le të pjekët perdja syrit. Sa vetë popull kështu ndëgjohet, realisht. Katarakt ose perdja syrit operohet në ato momente kur fillon me të pengu ty, kur fillon me të pengu në të pamën, kur ta vështërëson jetën tonë ose punën tonë. Pavarësisht se në çfarë stadi të pjekurisë është ajo perde, momentin që ty po të pengon, atëherë ajo duhet të operohet. Ne operojmë me një metodë shumë të avancuar në këtë rast, domethënë është tota që quhet si fakoemulsifikim apo operimi i kataraktës me anë të rrezeve të ultrazonit. Ekziston edhe forma më avancuar që për fat të mirë e bojmë në klinikën ku unë punoj, është domethënë heqja e perdes me ndihmës të laserit, që është forma hala më e avancuar. Më na fol për laserin dhe përdorimin e tij oftalmologji. Laseri
ndoshta çdo degë tjetër të mjekësisë, laseri ka gjetë përdorim më të madh te oftalmologjia ose në tek smundjet e syrit. Në laserin e përdorim, si themi kështu, mos fillojmë prej kapakëve deri në brendsinë e syrit. Kemi lloje të ndryshme të laserit, siç e përmenda pak më herë, domethënë ne përdorim laserin për ndalin e gjakdelit që shkakton te diabeti. Ne përdorim laserin për hapjen e një kanalik për çarkullimin e tomiatit langut të syrit të glaukoma, se për zgjerimin e një kondit që absorbohet langu i syrit të personat që kanë glaukom. Laserit është më të madhe përdoret te ata pacientat që dojnë të heqin syzat. Po. Ose të ato anomalit refraktive. Në më dhënë që dykush nuk do në bëjë syza, atëherë kemi shtfut përdorim laserit që të bëjë largimin e dioptrisë. Pastaj kemi largimin e përdorimin laserit për heqjen e perdes syrit. Asoj perdes sekondare që na e quajm. Kështu që kjo laserit e ne ka gjetë përdorim jashtëzakonisht të madh në aspekt dhe një ndërmjet shumë e madhe. Për arsye se kush para menduar para se patjetër domethënë se nuk kemi të bëjmë një domethënë një themi ashtu një intervenim kirurgjik klasik. Ku të rastet nuk kemi prerje, nuk kemi çepje domethënë, pacienti posa ta kryej operimin shkon në shtëpi. Kështu që laserit e ne është një ndërmjet e jashtëzakonshme në aspektin e intervenimeve që ne i bëjmë në sy. Edhe mirë është që bëhen krejt në Kosovë. Në aspektin e operimeve laserike nuk ka pacientin nevojë të shkojë jashtë. Të vaje shkojë diku tjetër. Kështu që kryen këto shërbime. Doktor, sot dëmtohen syt me përdorimin e teknologjisë telefon, kompjuter, tablet, që është një shqetësim i madh sidomos tek fëmijët. Realisht këto është tash një gjendje themi ashtu, ja, mos të mashtu alarmante, realisht po me themi se një numër shumë i madh i fëmijëve, posaçërisht kjo pjesa kohë e pandemisë kur fëmijët kanë kaluar në pjesën e mësimit online, është pa një ndryshim shumë i madh tek anomalitë refraktive ose ndryshimet e dioptrive të fëmijët, për shkak se fëmijët në këtë rast edhe kanë keq përdorur këtë pjesë, për arsye se përveç që kanë mësuar online, mas online kanë ndërtuar në telefona. Kështu që ndonë, po sërish ata fëmijë që kanë dioptri minus ose ata që kanë më shkurt pamës, kanë probleme për larg, në ato raste gjithsesi dëmtimi gjithmonë më i madh në këto raste se ndikon në rritjen e dioptrisë. Po ana tjetër është edhe ana sociale e fëmijëve, mos përshtatja, pastaj qëndrimi jo adekuat, rasionimi kurrim në deformime të shtyllës kurrizore, po njëtë në kohë kur të na qëndrojmë në telefon, po sërish fëmijët kanë edhe atë që bojë atë shprehin që në në fikin dritën edhe rrinë e telefonë është mas keshti. Se në atë kohë, do me thonë, lirot aj spektri blu i dritës që ndikon mas keshti të kësyri. Që që në këto raste, do me thonë, prindë do me pasë shumë kujdes, edhe pse në njerë edhe fajtore është prindi, për asyse për ta veç të qetësoj fëmijë, nëse unë vjen të atë vëllane, për do të mjanë telefoni sajtë nuk ka ndryshe. Që kjo është shprehi që është mësu nga prindri, do me thonë, se fëmija nuk ka ditë që do me thonë, do të merë telefoni, do të haj buk. Kështë që qëndërimi në këtë trasë, në dhe moshat matë vogla të këfmit, ka ndiku për keq të këne, dhe me thonë aspektin kër ne e shofëm, dhe me thonë problemet që mund të i gjemë të këtë kësyt. Doktor, skuqja dhe kruarja e syve, zakonisht ndodhë gjatë verës, a ka ndo një ndërlidhje me stinën e verës, apo është nga nxehtësia? Pa tjetër dhe mamë, edhepse skuqja, kruarja e syve janë simptome shumë të shpeshta të syve, qotë në aspektin kër themi se aty është simptome që gjemë të infekcionin. E nuk e lidhë me stin fare. Por alesht skuqen edhe kryerje syve mas shpesht e gjemë në kohën pranverë-verë, që në lidhën me alergjit. Alesht mas shpesht, dhe me thonë. Po plurje, dhe me thonë, poleni, këto alergjenet e ndryshëm, dhe me thonë. Po në këtë rast, skuqja, krumja syve mund tjetë edhe si pasoje tharje syrit. Që përmendën teknologjin, dhe me thonë, përdorimi gjatë ose qëndrimi gjatë në një vend të mbyllur, ditë artificiale, para ekranit, një kodë gjatë, kur na përshënojmë para ekranit, neve kapakët e syve na rrohen më rrallë. Kur na rrohen më rrallë do të thahet. Kur është sy një thahet, ka më skuq. Kur kemi skuqe kanë më kru syt. Domethënë kështu që ndonjëherë edhe kjo skuqe dhe kjo krumje syve si pasojë e thaljes syrit. Për arsye përdorimi LED-ve artificial që nuk kanë një pika, nuk kanë efekte anësore fare, unë ju përshkruaj dhe ju them gjithëve të përdoret. Sot artificial është një pikë që e ndihmon në njomin e syrit, dhe pengon atë krujen, atë thaljen e syrit, kështu që është një gjendje shumë e lehtë për syrin se sa kur është syri thot. Doktor, jo të gjithë bartim syza me dioptri, përdorim edhe syza kundër rrezet diellit. A janë mbrojtëse apo mujnë me shkaktu edhe dëmtim? Realisht kështu. Realisht në aspektin se themi se syza që nuk janë syza diellit, realisht pa dioptri, ato vetëm gjithmonë syzat e diellit pa dioptri duhet të jenë themi ashtu thjesht syza origjinale.
unë gjithmonë e përmendim. Mos merrni syze, ai mos ti përdorin. Ai atë domethënë mund më shkaktoj dëmtim. Jo, para sy kjo është shumë e thjeshtë, domethënë nëse marrim një parë syze diellit pa dioptri, që janë zeza, na çka kemi bë? Kur i vënë një parë syze të zeza, ne kemi zgjeruar bezën e syrit. Ne e kemi mundsuar më shumë ditë më fut të syrit, kështu që kemi bë don. Këta kur s'ke mundësi të marrësh një parë syze që kanë filtrat kundër domethënë adekuat ose bojtë nga rrezet ultravioleta, atë mos të marrin syze hiç. Për nëse syzat me dioptri patjetër që duhet bortin kur ka nevojë, shumë të ne lypin, si themi hajde pa dioptri 00, unë shumë shumë i sugjeroj hajtë marrim lart artificial sesa syza 00. Edhe nga ata personat që i përdorin të syza por nuk e kuptojnë që e kanë prej syza, unë me pas kokë dhëmbje, marramendje, patjetër, domethënë gjithsesi kur ata persona që pa arsye një person që ka kokë dhëmbje, na bashkëpunim me neurologun, mjek të tjerë familjar, na që se e qojë e dërgojnë të bojnë një kontrol syve. Për asy se mund ndodhë që ajë person ka dhimbje koke për shkak se ka nevoj për syza e s'ka mbajt syza. Që që është një shej që ajë person duhet të bojnë një kontrol të mjeku syve. Doktor, në gjinia femrore përdorin produkte kozmetike në sy, edhe disa e mbjellin qërpikt. A mundën me shkak të të mi dëmtu shikimin? Aspekti i ndëmtimit shikimit, mos themi ashtu, mos shkojmë atë rastet më ekstreme realisht, po përdorimi këtyre preparateve çerpeqe ne kemi shumë raste kur kemi infeksione të syve. E infeksioni ndonjëherë mund të bëjë probleme të mëdha. Për fat ato ndëmtimi kornez, shikimit pastaj, përndryshe unë nuk e pëlqej shumë këtë përdorimin e këtyre. Ne çka bojmë për arsye se prekja e çdo pjesë të syrit aty domethënë ose ka pak vështirë do të shkaktoj probleme. Edhe një pytje, doktor, si të kujdesmi për sytë dhe si të mbrojmë ata? Realisht, të jemi kështu për fillimi dhe në fund. Ato që lashtë edhe më fillim, po të me dhe tash, realisht. Kontrollat e regullë, është elementi kryesor. E dyta, mos prit një për simptome. Në qdo smundje që ja thash është më të shpeshtat, gjithmonë, kur vime ko, jemi në regullë që mund të parandalohet. Kur ne, të jemi për moshave të reja, prej fëmive që posa një prindër shenjë një fëmijë që është diçka nuk është në rregull me fëmijën e vet, duhet ta sjell gjithçysh. Po ndonjëherë, posa ti bëj fëmia një vjeç, është një ta bëni kontroll. Mos pritet se kur mund ndodh se kumprunë fëmijë sa nuk i di numrat, s'na intereson ai dhe numrat, na mundna me pa, edhe po si di numrin, domethënë e dim se ka ndonjë problem ose nuk ka. Kështu që elementi kryesor është kontrolla e rregullt, themi kështu një herë në vit ta bëni kontroll te mjeku i syve. Për shembull, vjen pacienti thotë fëmia i ka, unë kum prindë, zakonisht ndodh kjo, po ne kum testu fëmin tema i po shef mirë. Kjo është gabimi më i madh. Për arsye se nuk ka mundësi prindit domethënë me testu. Për arsye se vjen në punë pas të dhëllane, e shohim që ai fëmi pas ka pas një problem në një sy. Jo, nëse ka pas shumë mirë. Edhe ai kur e teston prindi ai shef shumë mirë, sa e teston me dy syt. A ka mundësi që më njërin sy me pa larg e më njërin sy mos me pa larg? Po, me pa. Kjo është ajo që ne kemi shumë shpesh, për arsye se nëse ai person nuk është kontrolluar me kohë, ai sy do të mbetet dëmbël. Nëse nuk është korrigjuar me kohë. Doktor, ku mund t'i gjejnë pacientët? Realisht, unë punoj tash edhe marrë diku 17 vite në klinikën gjermane të syve në Prishtinë. Jam çdo ditë punë atje. Edhe është fat për pacientët tonë ose për popullatën tonë që është një klinikë ku mund të bëhet një ekzaminim më i thjeshtë dhe ato më të komplikuar realisht. Do të thonë edhe më të avancuara, themi ashtu, ku kemi mundësitë për çdo matje, çdo ato matje të më të thella, operimet më të avancuara të syrit që ndodh. Për ndryshe, punoj edhe dy herë në javë në Gjilan në optikën gjermane. Në qytetin tuaj. Në vendin tim, kështu që kam pasur gjithmonë atë idenë që të kem edhe një kontribut në qytetin tim. Doktor, faleminderit shumë që ju përgjigjët pyetjeve të ditës. S'ka gjë, faleminderit për juve. Çdo herë jam i gatshëm për faleminderit shumë. Miqtë dashur, shihemi të shtunën e ardhshme. Ju urojmë vikend të këndshëm.